Mbrojtje dhe mirë se erdhët në këtë kanal përsëri. Sot jemi në ditën e 23 të këtij vlogmas dhe jemi akoma në hotel, kështu që do shkojmë të ham mëngjesin një herë. Pastaj do vim të bëhemi gati, kemi për të bërë edhe një foto këtu jashtë në borë. Pastaj do bëhemi gati dhe avash-avash të nisemi. Ky çifti sot këtu ka 10 vjetorin e martesës. Urime, urime. Hajtë dhe me një vajzë tani. Faleminderit. Rogerti e ka panandër mram. A pra, shikone, pas ka panandër. Kështu që duhet tani, duhet. I duhet një motor rojt. E vërtet është, e vërtet. Avash, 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 avash. Këtu jemi. Këtu jemi. Arrova t'ju them, në gjezi ne do t'ham në dhomë, se do na e sillin në dhomë, por po shkojmë njerë të restoranti, sepse duhet të postojmë videon që të shikoni ju, që kemi bërë dje. Dhe shikoni outfiti që po shkojmë të restoranti. Outfit of the day. Me pijame. Ti pas ke në rebu. Jo, jo, se gjithë. Shiko, shiko, si na janë bërë. Kamo të që ke fëtot? Jo. Ha? Jo. Ske? Nuk është shumë fëtot sot, ka djel. Jemi vesh dhe ne shumë trash, në fakt, po qësë si nuk është taj fëtoti që ka qenë këto dit. Ne jemi të ajo vila lartë atje. Bët, këtë thire? Erdi mëgjezi! Erdi mëgjezi, pro. Erdi mëgjezi, si po e presim, s'ke na hongë e fare. Ju ka marrë rria. Ka marrë rria të që. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Alda! Yes! Unë t'jam lyfare, përtoj. Përta? Po. Unë shpit e shpit, thash, hajt, me qënë se ishe. Hai! Hai, vlogu Aldës, nga vlogu Dezit. Jemi gati për foton e radhës. Kshu e lyër dhe me beshqir, u dalleqit që bëjmë ne. Gati? Po, a mund t'a bëjmë kafet? Që në duen dhe kafet atë në tërë. Se kemi kafe? Po, ja, janë këtu. Okay. Ne kemi pra, të lërgëm e ndak. Ska kapë, s'ka kapë, pra janë qaj. Ne bëjmë qaj. Mjera dushim të qaj. Hajtë kote pëjmë, se është nevoja ta ndzejmë. Shko një vrap. Ja, ja, ku është ujë këtu. Ja, ku këtë, ndezim këtë. Për që? Ku është fëgjandi? Por ripin e robizhamit, pra. A, po. Ti vendosim të këta për detajat, ty ta mëshim të avëllinë. A ti nëcjerim ato gjërët jashtë apo ftofe? Jo, jo. Ato du të nëjësillë në fund, kur t'ulla, ne, ne. Një u futon brenda dhe do ham brenda, se jashtë ishte shumë ftohtë. Jashtë thjesht bërëm disa foto dhe video që ju do t'i keni parë në Instagram tani. Dhe uroj t'ju ketë pëlqyer, nëse si keni parë shkoni atje, bëni like dhe komentoni që atë doni. Dhe na thoni se si ju duk ideja, se ne ngrivëm këtu. Shumë. Kështu që meritojmë sa më shumë. Tani avash-avash do bëhemi gati për të ikur. Si thoni, do shkojmë në Prishtinë? Se na e kërkojnë shumë njerëzit këto. Në fakt njerëzit nuk do na. Prishtinë do jetë errësirë dhe prapë pra, kam shtypjes. Po, është vonë. Po. Sepse ora është lart tani. Kështu që të bëjmë gati avash avash. Të shohim rrugës. Mos të shohim. Të kishte marr malli për plot të soja të gjata. Olda, po hajde mi se mbarova punë. Era gat. Po mbledhim gjërat tani. I mblodhëm të shumtat. Doni ka fut makinë. Dhe shikon gjithë shpinë se do një kazakon të kontrolloj, mos harrosh gjë. Ta lem shpinë në regull, ta lem hotelin në regull, është shumë i regullt në këto gjëra. Edhe unë fakt, kam shumë 5 dita le lem sh hotelin, kështu që më mirë të vonoj pak dhe ta lem në regull, se sa tiki ta le rumuj.
kapaku parfumit tani po është. Kam harruar t'ju tregoj palton e re që kemi nga dyqani. Është palton nga koleksioni Angel që kam krijuar unë. Shikoni pak sa super është. Mund të futeni edhe te faqja që të shikoni dhe pjesën tjetër të koleksionit të dyqanit. Por kjo palto është krijimi im. Si ngjyrat e tjera që kam treguar më përpara, m'pëlqen shumë kjo bluja e ndezur, se është shumë në modë dhe nuk kam patur kohë fare që ta bëja foto në të borsë dhe duket shumë bukur. Po do ta bëj sot. Wow! Sa bukur duket. Shikoni pak, shikoni pak. Si duket Alda me extension? Hi, jam Daisy. Ku është Doni? Alda. Flasun si lastit. Ja. Flasun si lastit. Alda, Doni, Quqi. Quqi? Tuqi. Tuqi. Bëj unë kështu. Bëj unë Tuqi. Lutem shumë. Është të shmendur. Mos ja vini re. Përfundim. Do bëj ca foto Aldës tani, do ja qaj, se ju e dini që unë jam fotografe shumë e mirë. Shumë. Do shprej talentin tim tani. Jo fotografe, po dhe goqe mirë. Goqe mirë. Qoqe mirë. Ja shikoni tani, ca foto që do t'i qaj. A, e do këtu ti? Po, këtu do ullë. Okej. Në do se këtu. Hajtë. Hajtë, bravo. Nuk e kuptoj pse i lanë gjithë të gjera. Nga gjina. Urdo! Ula po ha! A, nisë se po jeq vetë, ma të rëmë to, e kështë. A, erda, erda. Nga s'ka që? Erda. Mërë mirë të më qoshë se ngella duke ngrenë. Të zbresim do bëjmë ca foto tani, se nuk e kam bërë akoma foto këtë palton. Inge. Ku do bëjmë foto? Sa bukur është atë lart, si ti e ka vilën. Sa bukurie vesh mo. Është nga Tuç, nga koleksioni Iri. Iri, i djemve, shikoni pak Balenciaga njëri. Shi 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 firmato. Çka sa bukur. A duken bukur? Super, super. Këtu do bëjmë disa shkrepje. Do bëjmë një foto këtu, katërt, po. Kështu si crazy si jemi. Grupi shurupi. Dizi, ulem i dronin. A ta ul, po jo thash të kemi kështu pamje nga lart, kupton? Për në YouTube. Ne jemi gati të bëjmë foton e radhës. U ndrova, është bërë pak, është rrudhur ky xhupi, siç e kishte fudonin makina atje. I kishte ngjeshur që të na nxej gjërat. Por hajt, s'ka gjë, inshallah s'duket në foto. Tani merr një pak pozicionin ju. Si do ta bëjm? Si do ta bëjm? Hape, ti do ulesh. Un thash t'ulemi kështu alla, njëra këtej, tjetra andej. Po burrat? Në tok. Ulemi kështu. Thash të ngrihemi aty se del më e bukur, del foto më gjigante. Dil te Rogeti, dil te. Vlograt që t'ja marrin punë. Talu, talu t'i Alda, po më duket se t'la e marrin këta. E kanë marrë seriosisht? Seriosisht, sa herë e ndru. Ja, shiko, tu qim atje, kërkovi të... Jo, bën vete. Do video, tani e do për TikTok. E, ngece, atë nabe të tani. Atë nabe. Super, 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 hajtë. Asa bukur. Ka qishtë, do t'i bëjmë foto.
afrohemi për dogan, kemi kaq orë në makinë, na ka marrur ria, unë çdo video them që ka marrur ria, sa lupse jam. Edhe jemi futur këtu me turin te patatinat. Por ne sot drekën, ça drekën darkën për pak se u arsua. E dini kush do na heq? Personi që ka humb bastin. Nishi këtu. Nishi tu çim. Doni. Nishi këtu do ta heq drekën. Do na heq drekën. Darkën, ne se drekën darkën bashkë o bobo, apo s'na ka marrur ria don. I shkreti ti. Dhe, kështu që ju nuk e ndihmua Donin që të bënit like atje, shkonte 6000 like ajo foto që ishin 4. Është shumë shumë. Edhe, kështu që e humbi bastin, sepse ne tjertë tham afër 4000. Doni tha 6, Doni me të madhe, 6. Gjithë fituan vetëm Doni humbi, sepse Don të dilte më mirë, duke thënë 6000 dhe bët nami, Doni fund fare. Skagje, skagje, herë tjetër. Gjithë si ka rëndë si zemra bardhë që ka, ajo, leri like-et, like-et, të shkoj në vinë. Tani ku do na qësh për të ngrejë njerë? Ku do qëj për të hangar? Po, ja thuaj në njerë. Ku do një lesh, ku do një uve? Ku do shkojmë? Ne sa po lam Aldën dhe Rogertin që morën makinën, nuk u ndavëm akoma. I kemi në mbas. I kemi mbrapa sepse do shkojmë te ku do shkojmë për të ngrënë? Temrizi. Do shkojmë Temrizi Zanave për të ngrënë, sepse siç u thash edhe më përpara, Doni ka humbur pastin dhe basi ka borx. Po. Paguhet. Pasti paguhet, kështu që do na çoj të ham gjëra të mira. Më keni pyetur shumë njerëz në Instagram nëse kalohet me vaksin apo me tampon në Kosovë. Atëherë, ne e sa po pyetëm në Dogan, kur kaluam, sepse ne të katërt ishim të vaksinuar, kështu që nuk dinim nëse kalohet me tampon apo jo, dhe në thanë policat që duhet me patjetër vaksina. Të paktën, si kur dozën e partë të keni berë, duhet të keni berë dhe tamponin që të kaloni. Por nëse i keni të dyja dozat, mund të kaloni veç me vaksinën. Pa vaksin nuk kalohet pra njerës. Duhet ju them dhe diçka që më shkujtuar shumë herë dhe arroj të përmend këtu. Se sa herë që i shikoj videot kujtohem, te vlog masi i 9, të datës 9, kemi përzgjedhur fituesen bashkë me Elin dhe kam thënë që të më kontaktoj në Instagram. Por fituesja nuk më ka kontaktuar, kështu që të lutem nëse shikon këtë video ose nuk të gjej dot ty, më shkruaj në Instagram që të marrësh dhuratën gjuna pse ta humbasësh dhe të shikoj emrin. Faleminderit dhe mirë se erdhët këtu. Vajta u futa në YouTube të videoja që të shikoj. Leonora Docaj. Pra, Leonora Docaj është fituesja që ka fituar një dhuratë nga komentet që janë bërë tek një video, pra unë fituesen e kam thënë tek vlogmasi day 9, dhe të më kontaktoj në Instagram sepse nuk më ka kontaktuar akoma dhe të marri dhuratën. Më shkujtuar dhe kanë kaluar shumë kohë dhe pse është gjynata unë basë është dhuratën, kështu që më shkruaj nëse më shikon ose nëse më shikon në një familjari sajtë, më shkruaj në Instagram që ti dërgojmë dhuratën. Sa po ullëm dhe shikoni si e fillojmë me lek shekës. Hajtë kësuar. Një kësuar pa Donin. Po vjene Doni, vajti të parkoj, është duke parkuar makinën. Ja, këto gjera duan këta burat tana këta. Këto gjera. Tradicionale. Qa do tjetë? Buk kap. Kulat. Ja, tradicionale. Buk e dja. Një pëmë, një dru. A... Sa mirë është, e provo vetë kërë? Shumë mirë. A, si të dukën... Dukën mirë? Jo, kjo ishte mirë. Ajo që e mirë? Të pëlqevi? A ka që ishte e mirë? Ajo shumë. Ajo pëlqen? Nesa po ikëm nga Mrizi, u takuam dhe me qiftin tjetër, dhe tani po ikim në shtëpi. Me zi pres t'ju them të drejtën të shkoj dhe në shtëpi, sepse më ka marrë malli për fëmit. A, gjilu, që ditëm që s'ka marrë në telefon? Se di pëse s'ka marrë. Që ditë? Edhe mua po më bëndë që ditë. Se aji, kur e di që jemi duke shkuar në shpimer... S'ka të gjaj. Po e diaj. I ka thënë Eli, s'ka mundësi, se Eli mori njërë. Që ditëm se, a, gjilu, sa herë që
udhëtojmë dhe kthehemi, jemi duke u kthyer, merr në telefon thot, po tani ku je? I thua, për shembull jam në Gjirokastër, mbas gjysore prap. Po tani ku je? Te Peleni themi. Edhe kështu vazhdimisht merr derisa arrim ne në Shkodër, gjithmonë merr pa pushim. Dhe po mbën merak ç'ne që s'ka marr ai. S'ka se po e marron. Ja merr një herë. Jeta. Bam bam. Mamo. Pije. Rrugës po vim. Po ti ku je? Po ti pse s'ke marrë telefon fare? Prito Agile se nuk kap telefoni. Shiki, shko në kamër, edhe thyrë, si si mora fmi, edhe aftu thu që së në tje prapë së me. Ku the, ku e the mund si si mora fmi? E pash, e drishi qëna që a bërë, e pash në video. A, e pe në video ti, si si mora fmi. Ishte porë, në tje nuk me me. Pse kishe qiftë të vjeti djallë? Dyqani erdhëm direkt në dyqan dhe pasaj do ikim në shtëpi. Erdha sepse këtë palton këtu e pa në storyt e mia shumë vajza në Instagram dhe kërkuan porosi. Kështu që erdha të shikoj se çka ka gjendje, që ta dija dhe unë se çka ti përgjigjem, se më kishin shkruar te Instagrami im personal, jo te faqja e dyqanit. Dhe erdha që të shikoj çka kemi gjendje, që ta dim, ti bëjmë porosi dhe ti dërgojmë. Jam shumë e lumtur që ju pëlqeu dhe kjo ngjyre paltove. Sa po arritëm në shtëpi, Agil nuk kishte zënë gjumi, na priste, por e kishte zënë gjumi. Hajde. Dhe doni këtu soli rachit. Të gjitha. Ka akoma poshte. Erdi ora, ta mbyllim dhe këtë vlog. Faleminderit shumë që na ndoqët. Dhe mos harroni të bëni subscribe, sepse për shumë pak arrim 5000. Besoj se nesër do t'i arrim mendimin tuaj. Mos harroni të bëni dhe like dhe komentoni çfarë të doni. Bashkë shihemi në videon e radhës që është nesër. Pashim.